edhe në Angli, janë njerëz që ftohen në përdasma me pagesë për të bërë atmosferë. Edhe mendoj që ti mund të bësh një biznes të tillë, që të si ti je personazh, patjetër je për të bërë viral, më pëlqeu shumë gjithë gjëja që bëri, unë u kënaqa, zonjat u kënaqën, juria u kënaq, dhe mendoj që domethënë ta kesh një biznes të tillë që të shkosh në përdasma, të bësh aheng, të bësh atmosferë, pse jo? Por me një kush që lekët që do japësh në dasë më tëndë të jenë real, të jenë të vërtetë. Të jenë real. Po, pa, sa i kemi që... Edhe gjitha i fejt një soj. Mirë, besoj me kalë që e në gjullim se ishte dhe gjë jashtë skenarit të Blindit. Falenderoj shumë që ishte pa filtra dhe jam shumë i sigur që një ditë do të rikthesh në këtë studio për diçka më të madhe. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Yeah, shumë mirë. Bravo. Dorojmë sa më shumë suksese. Jam i lumtur që nuk të vëmë ka të rinë që pavarësisht se jemi të mbytur nga fasadat, nga filtrat, nga paragjykimet, bëjnë atë që i do zemra. Dhe ky është qëllimi i këtij programi ndër të tjera. Tashmë me shumë duar tërkitje presim personazhin e radhës. Përshëndetje, si ka luat? Mirë se vjen në pa filtra. Mirë se ju gjeta i themin e na vlora. Kënaqësi e madhe, po të lënë duar gjithashtu të lëris të opinionis vetan të mrekullushëm. Atëherë, si është po bëj një prezantim vetës teme, Faik Lam me 24 vjetës na vlora me një ur me emrin Gjoni prej shumë vitesh. Profesioni barist, koktejlist, edhe pasticeri një kostisht. Ua, kjo me pasticerin... Burë për shpi. Po ti dretë nga kështë asjem në një mbëlsirë. Që nga mbëlsoje pak. Tu në Tironë, si jam do punu në pasticeri, jam do punu profesionin tim që kam prej vitesh koktelist. Po, këtu ka marrë për gjotë jeder. Për qëfar ke arë? Faktikisht për moderator me kryu një emision temin, me folë paka shumë për rinin shqiptare, sa e aftë që rinia shqiptare sot me përbalu jetesën, me sepse të gjithë janë të varur nga telefoni, të gjithë presin nga babi, nga mami. Kush të pëlqen nga moderatorët televiziv? Moderatorët televiziv tash jo me i bë shefin Ronaldos, po është më ndryshe, më pa filtra, si themi ne. Është vërtet. Unë jam edhe më i bukur, ja, mbi të gjitha. Kipe, si e testojmë ne Faikun sot për të dhe mundësim për të përvuar moderimin? Si, dhe qëfar mund t'i ofronim? Personazhe si Faiku mund të zënë dhe vendin. Këtë kia e parasysh. Faik, është moment i yt, uroj të kesh përgatitur diçka që ti biesh në sy njerëzve që bëjnë televizion. Mos e normale. Thjesht një gjë të të them, bëj kujdes, sepse je në një televizion kombëtar dhe fjalët që thua mund të kenë shumë peshë, sidomos kur ti flet për një temë sociale, kanë shumë pesha këto gjëra, kështu që shpresoj të jesh i sakt në atë që po thua. Në kesh, lutem. O Francesca, ne nuk është në provim ai këtu. Jo, por nëse ka ardhur, po jam dakord. Pa filtra, pa tjetër në provim, nuk do na sjellni tema me censura apo tabu, do sjellni tema sociale, kështu që rinin, kështu që pikërisht që i përshtatën orarit të është po e Faikut. Atëherë, mi mbrëma, si jeni, si galoni, mi mbrëma nga unë Faik Lambaj në emisionin tim. Më falë, Faik, të lutem, që ta bëjmë si që duhet. Me një duar të rëkitje njësë emisioni më i ri Faikut. Mi mbrëma, për shumë dhe si jeni në emisionin tim nga unë Faik Lambaj. Atëherë, sot do të flasim për një teme cila shumë e ceku në shoqërinë tonë. Për rini shqiptare, e cila ku është duke shku sot? Qa është duke bo? Sot, se do të thoni ju? Sepse rinia shqiptare prej çdo gjë ka mendjen tek internetit e telefoni dhe prej çdo gjë nga prindrit. Rinia sot shqiptare duhet t'i dalë ballë jetë, sepse nëse pas se prindrit nuk do jenë me ne. Prindrit do jenë të vdekur dhe pse ne duhet t'a përballim jetën tonë që në një moshë të vogël që kur të vi koha të bëhemi prindër dhe të krijojmë familjen tonë, mos të kemi probleme të mëdha. Për këtë gjë, atëherë unë kam ftuar sot katër opinionistët, Shipe Hysenaj, profesorin, Eriola Doçin dhe Francesca Murati. Mirë se të gjetëm. Atëherë, Shipe, më thuaj çfarë do më sjellësh ti, çfarë do thosh ti për rinin shqiptare sot? Më fal edhe një herë. Çfarë do më thosh ti për rinin shqiptare sot? Kush duke shkuar rinia shqiptare sot? Unë mendoj që këtë të të thuash ti se ti e ke zgjedhur si temë sociale. Po, unë kam zgjedhur si temë, po përshtypjen tatë. Tani, përshtypjen time, unë nuk mund t'ja përshtypjen time në këtë moment, për arsye se
ti je moderator, po. Okay? Dhe ti duhet të flasësh si fillim për këtë temë që ti ke zgjedhur. E tha në parantezë, e tha, bëri hapjen. E tha, por në momentin që e tha, unë dua një shpjegim për se ne nuk po ecim, ndërkohë që nuk ma thua ti, si e pret që të ta themur. Atër, Rinia Shqiptare nuk bëhesen për shumë arsye. Okay, po më vjen shumë keq që ke këtë mendje se ti ke plot të rinj që janë munduar të zgjidhin jetën e tyre dhe nuk kanë pasur mundësi ta bëjnë. Më vjen shumë keq. Djali ka bërë të parë. Vetëm jo, jam dakord. Ju vërsulë. Je shumë mirë. Ronaldo, në rregull, nëse ti thua më but, atëherë mund të largohesh se ti nuk je moderatore. Më falë, Shqipe. Unë nuk jam se jam e ashpër me të. Po thjesht ti ke dhe njerëz që e ti duhet. Ai po thot Rinia e sot ai po përgjigjson. Ai po vjen të. Kujdes, po po përgjigjson. Ai po gjithë sot. Ai thjesht të kërkoj një mendim, ai nuk. Jam dakord, po mos e përgjigjson. Hajde më bë dy leksion. Më vjen keq. O Shqipe, po të dëgjosh siç thotë mençuri, i mëson dy llafe në paranteze ka. Nuk duke bërë me kapin të tjerë siç bën ti. Po të më vish anash mua dhe me kapin tim se kam dalë edhe 24 orë në Big Brother pa make-up edhe më kanë parë njerëzit. Shqipe, mos më ndërhy kjuta. Mos më ndërhy, Shqipe. Janë shmimet e larta. Po të dëgjoj. Po të dëgjoj. Po të dëgjoj. Në kjo nuk dëgjoj. Po të dëgjoj. I mëson janë dy gjëra. Ko të jetë u folti o shoqe. Kjo është problemi. Një pjesë e shqiptarëve të ashecin, një pjesë tjetër jo. Djali po fletë për vendet ku qalon Rinia Shqiptare. Po shtetë. Çalon një rinia. Po, Prata thot se ka ardhur tregoja i talentin jo ti. Ulë zërin Ariola. S'ka ardhur ti me tregu talentin tuaj. Ulë zërin se do të shëmbuar në konkurrentin. Të lutem, se ti edhe me filtra këtu ku ne jemi pa filtra. Si? Oh, ti je me filtra dhe këtu ku ne jemi pa filtra. Me thënë të drejtën duhet i jap kohën konkurentit se me Shqipen si në puntatën e partë, si në të dytë, si në të 27-ën, Shqipja guak, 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 vetëm bërtet, vetëm zijet, i kogocën a lërat pistër, më qëtësohu, edhe i rehat, po fajit. Mirë, juftoj të qëtësojni dhe shkurtimisht, zgjidhja që jep Faikut. Faik, më pëlqen shumë. Ku është të rikthehet ndoshta në Ediell, ndoshta në ku mund ta angazhoni? Ja, unë doja të shifja në Ediell, sepse ne kemi një rubrikë që trotuarin që diskutohen tema të tilla dhe do të pëlqeje shumë të të shifja aty, por ndoshta me pak më shumë fakte, statistika dhe aty do shkëlqesh. Sot ishte era e parë, era e dytë ku do të ndodhim me shumë fakte. Edhe më mirë, kështu që Manush një ftesë për djalin do ishte fantastike ta shikonin. Besoj që po, besoj që do të mundur Faik. Falenderoj shumë që ishte me pafitra, uroj t'jesh ndjerë mirë. Mos tani si shpirtime. Do shihemi prapë në këtë studio për gjëra më të mëdha. Gjithashtu, mirë pashëm. Të përshëndesim. Faleminderit.